Përshëndet e gjithë, ja ku takuam përsëri në këtë edicion informativ në Report Televizion, si gjithmonë fillimisht duhet të njohim me disa nga titujt me lajmet kryesore të ditës. Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar tsunam nga Partia Socialiste pas takimeve të mbajtura në Dibër. Rama shënjestron edhe opozitën, ndërsa thot se sot e majta po korre edhe frytet e punës, ndryshe nga koha ku rublat e lanë dierë. Ish-deputeti demokrat Gerdi Bogdani ish kandidatura përballë Belind Këlliçit në garën e primareve të rithemelimit. Njëri prej tyre do të jetë kandidat i grupit të rithemelimit për zgjedhjet vendore të 2023-shit për Tiranën. Për tjetërsimin e 234.000 metrave katror brekdet të krana hedhu në burg ndodhet vetëm ishkur e bashkjaku Fran Frokaj. Dy ditë pasi gjykata e apelit në Shkodër dha vendimin, policia po kërkon 9 ish-zyrtar të arratisur, mes tyre ish-kryetari komunës Shëngjin, ish-drejtori hipotekës dhe përfituesit e tokës. Përfundon projekti digitalizimit masiv i arkivave të pasurive të paluajshme në Lushnjë. Ja 1.5 milion dokumente në 122 zona kadastrale të kësaj bashkie. Kreu i kadastrës Artan Lame veçoi sigurinë e shtuar në marrjen e shërbimeve, ndërsa vetëm Tirana dhe Durrësi kanë 5.5 milion dokumente online. Flamur Çela ushton zanatin e këpucarit prej 45 vitesh në qytetin e Peshkopis. Ai nuk ka menduar asnjëherë emigrimin dhe shpreti lumtur se ka arritur të trashëgoj zanatin tek Ibiri. Historinë ka rrëfyer për Report Televizion. Ka shkuar në 153 numri të vdekurve në festimet e Halloween në Korenë e Jugut dhe 82 të plagosur. 7 ditë zije kombëtare ka shpallur presidenti Yok Suyol, ndërsa policia ka mbi 2900 raportime për qytetarë të zhdukur.